Nga gjithse 39.502 votues të dyshimt janë paraqitur më shumë se 3.400 persona, ose afër 10% nga numri i përgjithshëm. Paraqitja e votuesve të dyshim do të vazhdoj deri më datën 19 gusht. Kjo do të vlejë edhe për votuesit që vinë nga zonat e përmbytura, rrethinat e Shkupit dhe Malsisë të Tetovës, të cilët pas katastrofës mund të mos të kenë edhe dokumente identifikimi për tu paraqitur. Nga Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve thonë se për momentin nuk ka përjashtime për votuesit e dyshim të këtyre hapësirave, pasi që ligji nuk parashikon një gjë të tillë. Paraqitja e votuesve të dyshim do të zgjas deri më datë 19 gusht për të gjithë votuesit që figurojnë në listën e dyshimt. Këtu përfshihen edhe personat e zonave të përmbytura. Ligji nuk parashikon vazhdim të afatit të parapar. Ne vetëm zbatojmë ligjin që kanë miratuar katër partitë politike dhe më pas kuvendi. Në rast se kuvendi sjell vendime të reja, ne do të ju përmbahemi atyre, thonë nga Komisioni Shtetror Zgjedhor. Personat të cilët deri në përmbyllje të këtij afati nuk paraqiten, ju rrezikohet e drejta e votës. Ata mund të shlyhen nga lista e zgjedhësve, ndërsa të drejtën për të votuar mund ta kthejnë para zgjedhjeve gjatë kontrollit publik.